që do t'ju jepë mundësia për ndarë ato shqetësime që ju keni. Fillimisht, ta nisë nga rritja, ose më sakë leta nisim nga vështirësit e një pensionisti këtu në vëndin tonë. Ju jetoni në qytet, po, në Tiran. Mm-hmm. Që do të përfitoni 728 lekët. Rritje për 728 lekët. Në momentin e parë që ju mësoni për këtë zhvillim të ri, për këtë rritje minimale, çfarë ndjesie e keni? Propaganda qeveritare, po dhe mediatike, në shërbim të tyre, sot besoj se do të quajnë dit të lumtur për pensionistët, këtë rritjen e indeksimit, kurse unë po e them me bindje, që rrallë do ketë pensionist që këtë nuk do të quajnë dit turpi për qeverinë shqiptare. Ky indeksim është i turpshëm, nuk është real, që tregon një përbuzje dhe një trajtim prej arobi lufte që i bëhet pensionistëve. Këtyre njerëzve që në 90-ën të gjithë pasuritë kombëtare mbi tokë e nën tokë janë djersa dhe mundi dhe gjaku i këtyre pensionistëve. Dhe këta trajtohen sikur janë njerëz pa asnjë lloj vlere. Këta që janë sot në qeveri apo që ka qenë gjatë 34 vjetëve janë bitan. Po na tregojnë, na trajtojnë neve sikur të jemi neve na kanë hedhur në rrugë. Pensionet nuk rregullohen, mirëqenia me një dinjitet e jetës të pensionistit nuk rregullohet as me indeksimin dhe as me rritjen që këta nuk e zëngojnë. Pensionet kanë nevojë për një reformë totale. Më lejoni ta lexoj që mos le asnjë gjë pa thënë. Po, shkurtimisht të që edhe ne të kuptojmë edhe më mirë. Sot në 1 tetor 790.000 pensionistë shqiptar, qeveria Rama ua ka indeksuar pensionin mujor 4.1%. Nëse me këtë koeficient do të indeksoheshin pensionet në çdo vend të zhvilluar demokratik, si në SBA, në BE, Kanada e tjerë, me siguri që nuk do kundështon të njëri. Por në Shqipëri a i përdoret vetëm për propagandë, sepse pensionistët europian, por dhe media europiane e tjerë, nuk e din se sa skandaloze janë pensionet këtu. Ndaj dhe ky koeficient prej 4.1% u duket mjaft i lartë, ndaj heshtin. Këtë gjë e shfrytëzon me mjeshtri kryeministri Rama, sepse këti jo vetëm që nuk i dhimbën pensionistët shqiptarë, po ai i urren ata. Koeficienti i indeksimit nuk ka asnjë vlerë në masën e pensioneve, sa do i lartë jetë ai, qoftë dhe 50%, e jo më 4.1%, kur vetë masa pensionit është mirane, me gjithë ato qeveria i bëri një propagandë mashtruse prej disa muajsh. Por dhe me këtë koeficient, qeveria Rama na ka mashtruar duke e falsifikuar atë paturpsisht në bashkëpunim me Instatin dhe Bankën e Shqipërisë. Mm-hmm. Këtë krim financiar e denoncoi botërisht në dhjetor të vitit kaluar edhe FMN-ja, kur akuzoi qeverinë Rama se po luan një lojë mashtruese me shifrën e inflacionit, duke fshehur shifrën e lartë që është faktikisht që sipas tregut duhet të indeksoheshin 2 herë në vit nga 10 deri në 12%. Ja, ta mbajmë këtu, zoti Dushniku. Shoh që jeni shumë i revoltuar, edhe e keni konkretisht me këtë qeveri. Pse ndodh kjo? Ndodh vetëm për shkak të këtij indeksi të pensioneve që ka ardhur së fundi apo është në total për gjithë trajtimin që kanë pensionistët vitet e fundit? Është bër kriminal nga të gjitha qeveritë. Po pa asnjë lloj përjashtimi. Do ta shpjegojmë pse përdorni këto terma. Po ja, do ta shpjegojmë. Do jap argumenta. Nuk kemi kohë që t'i lexojmë ndoshta të gjitha, po ti ta përmbledhim me ta bëj pak po që edhe të kuptojnë edhe teleshikuesit. Ndoshta ne morëm felbin e asaj që ju do të drejtë, sepse është thelbi ky është vetë fillimi. E dim, po nuk është kryesorja, nuk i shqetëson këta a pensionistë. Unë shoh cili është shqetësimi kryesor. Shqetësimi kryesor është sepse pensionet në Shqipëri janë llogaritur dhe janë gjykuar si në të gjithë vendet e lindjes apo edhe të vendeve tjera zhvilluara. Mm-hmm. Veçoria e pensioneve në Shqipëri është ndryshe nga të gjithë vendet e botës. Pse? Sepse vërtet në lindje u ndryshua sistemi. Edhe u kalua nga një sistem diktatorial komunist në sistem kapitalist. Por këtu ndryshe nga të gjithë vendet e tjera, këtu u shkatrua çdo gjë. Këtu u shkatrua ekonomia. Pasurinë kombëtare u shkatrua. U zhdukën dokumentat. Ata që ka qenë në kooperativa bujqësore apo edhe të punësuar në shtet nuk i gjenë në dokumentat edhe sot atyre nuk i njënë vitet e punës për fe pensioni dhe kjo është fatkesi e madhe, po këto nuk është faj pensionistëve, është faj qeveritarve, du t'ja bira ta llogari tjetër. Tani, në basaj
edhe FMN-ja, edhe Banka Botërore e ka akuzuar qeverinë këto të paktën këto 4-5 vjet të fundit se 50% e bizneseve në Shqipëri janë informale. Pra për mira të punësuar nuk u derdhën as kontribute për sigurimin shoqërore, as shëndetësore. Pra këtyre nuk u njihen as vitet e punës. Që do të shkonin pastaj tek pensione. Po ja bëjmë pak pyetjet e Marinës se një më mirë këto detaje. Edhe nëse ne bëjmë edhe një që ta konkretizojmë pak së bashku. Pa ju ndërhyr në atë masën tuaj personale që ju mirni në fund të muaj, po nëse bëjmë një përllogaritje. Ju së bashku me bashkëshortën tuaj në një total, sa do ju shkonte ajo masa e pensionit në total për të dy së bashku? 14.000 lekë. Për të dy së bashku në qytet, sepse supozohet që në qytet një pension, një pensionist merr rreth 183.000 lekë. Sigon. Po e themi në të vjetra. Më fal. Unë nuk duhet ta trajtoj problemin teknikisht. Jo, thjesht po e bëjmë pak më konkret për çfarë. Sepse do të dalë një, do të dalë një total edhe sa i nevojitet një pensionist. Më konkretisht, se sa e kuptojnë pensionistët, po dhe qeveritarët, se çfarë padrejtie edhe çfarë trajtimi mizor i kanë bërë pensioneve, nuk ka ku dvejma. Ne kemi diskutuar në fakt vazhdimisht nga java në javë së bashka dhe kriz, por bëjmë edhe një totale për një pensionist, duke marrë këtë pension mesatar, pra për një çift pensionistës që jetojnë në qytet, duke marrë pensionin mesatar në qytet, por duke parë se si ndikon për një çift pensionistës, dhe rezulton se duhet të marrin një total 44.000 lek në muaj, por konkretisht marrin një total prej 32.000 lekësh në muaj. Dhe është ajo diferenca që mund të themi rreth 12.000 lek që një pensionist duhet ta kishte minimalisht shtesë në pensionin e tij mujor, që të justifikonte disi të themi dhe ilaçet që pensionistët thonë që nuk na dalin lekët për të bler ilaçet si fillim dhe më pas ne të kalojmë tek shpenzimet tona të tjera. Siç mund të jenë pensionistë që mund të jenë me qira, pensionistë të cilët nuk ja dalin dot edhe të ushqehen në fund të muajit dhe detyrimisht mbajnë sy tek fëmijët e tyre në emigrim që ne i kemi përmendur nga javë në javë vazhdimisht. Apo dhe shpenzimet e tjera që mund të kenë ujë, drita, të cilat nuk janë të pakta. Pensionistët edhe sot paguajnë një taksë arsimi edhe pse nuk duhet ta paguajnë. Ja vlen ta theksojmë edhe këtë gjë, të cilat shkojnë në barrën e një pensionisti, tërhiqen nga kjo pagesë mujore të cilat ata kanë. Pavarësisht se është një masë e vogël, disa mund të shkojnë me një motivim sot për nga ana tjetër, disa të tjerë thonë po mua si do më dalë ky pension që është një masë që unë nuk di çfarë do paguaj ilaçet me 7500 lekë. Çka, edhe me revolta e zonës është e kuptueshme. Është e kuptueshme në momentin që këto para në fakt nuk dalin për nevojat më bazike të jetës. E jo më ne kemi harruar të flasim zot Dushniku për diun çefe, gjëra që një pensionist mund të bëj për t'u argëtuar në kohën e tij të lirë.